O vllo, si na prish për tukë, s'po prish mas për kurgjo n'jetë. Për sen dy jetë mërë nuk Po, prishë jena më në rrit që ka zhdugin, jena konë Allah ile. Puna o porja neve nuk mundem me na hi O, mes. kur, porja, kur, për kur çdo jen rast. vllo e motër, porja, mua, S'jet ato kurgjë. kurgjo s'jet. Për çdo rast po thon peshe së ma mirë tokën, tre vllazni, tri motra e dojnë atë tokën. Ngëm, harta.info e kena mundësinë shumë të mirë për me shit mrena 24 ore. Krejt biçiçin që ato me toka, me shtëpia, me banesa, krejt një shit. Qysh farë punës? E shesëm, parët i marrëm, i dojna përmes Ja, vllo, ja, vllo, ka dalë ti qëtu. Neve hisën na ka lo boba, djeme ka thonë, s'du m'ja po sytë, s'ko për ta. E qysh, tri, Veç për qika. tri motrat me marrë hisën, a? Po, valloj vllovi jem. E Unë e tre të vllaznia? kallzova, s'prishet as lidhja me vllo e me mote për tuk. Lera neve motrave dhe kry nga farë pune. Po ju motrat shkoni te burri. E valloj jo jeni të grau, tash na apet pjo kthejmë unë prindve. Kush pi kshi prind? E, u bot me morje tuka, e, c, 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 c. Doli goca në penxhere.